Në të gjithë episodet jam frymëzuar nga Pinterest. Sot do të bëjmë një përjashtim. Veshja ime do të jetë e frymëzuar nga Zoti Panda. Sot është shumë i trishtuar dhe jashtë ka filluar shiu. E përshkruan pak edhe gjendjen emocionale. Jo time, po të pandës. Pantallona të zeza, këmish të bardhë, të trikon, vathë, çanta. Po zgjedh këto këpucët me qenë se kanë këtë pjesën metalike silver, meçi meçi, ë? Do nga Brënenzit me misadën. Premton që do sillesh mirë. Do sillen mirë. Sa mirë. Shumë. Shëndet. Ngreqi kokën. Më shumë. Më shumë. Ne jemi kombinuar, moj. Po. I, po do ikim ke çerdhe apo qa do bëjmë? Do ikim në i ditë. Po. Nuk do qash atje për mamin. Jo. Qa do i thuash ti mësuses? Po gjash. Do su qash. Po. Po pse vetëm për të hëngër do shkosh ke çerdhe atje? Po. Kemi lënë pa hëngër këtu ke shtëpia aty ne. Jo. Ne këtë e fusim kështu. Ua, po e kemi vënë një bisht lart, një poshtë. Hajt, s'ka gjë. Këto. Këto. Të pëlqejnë? Ua! Panda. Veshja për sot. Të pëlqen apo jo? Po. Shumë, shumë. Paçim!